Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Një super lajm për Shqipërinë dhe mbar botën, mjeku i njohur e tha Troç, nuk ka më. Mjeku i njohur epidemiolog Ilir Ali Mehmeti ka dhënë sot një lajm shumë të mirë. Doktori Mann të një postimi në rrjetet sociale është shprehur pozitiv për situatën e koronavirusit. Kjo pasi kurba e jetëve të humbura si pasojë e COVID-19 në vendin tonë e gjithashtu në botë ka rënë ndjeshëm. Ali Mehmeti ka bërë një krahasim me periudhën mars-prill dhe ka thënë se pjesa më e madhe e shteteve që kanë pasur një val të parë që atëherë, tani shfaqin një kuadër më të mirë të rezultateve të infektimit me koronavirus. Ai gjithashtu përmend se OBSH-ja për herë të parë ka dhënë një lajm inkurajues, duke treguar ngadalësimin në nivel botëror të koronavirusit me 5% më pak infektime dhe 12% më pak humbje jete në javët e fundit krahasuar me javën paraardhëse. Kujdes, pasi ky ngadalësim nuk vlen për shtetet si Shqipëria, thot ai, që nuk e kaluan valën në parë për shkak të mbylljes së plot dhe shumë të shpejtë, po e kalojnë në këtë periudhë situatën e valës së parë, që megjithatë, edhe në këto shtete është më e butë në krahasim me rezultatet që do të kishim pasur po të goditeshim nga vala e parë që në mars apo prill. Forca miq, sinjalet janë të mira nga shumë anë. Shtrëngoni dhëmbët edhe pak dhe ruhuni sa më shumë, sepse nuk ka trajtim më të mirë se sa parandalimi. Përfundon postimin doktor Ilir Ali Mehmeti, epidemiolog klinik në Fakultetin e Mjekësisë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.